tregu i pronat palushme në Shqipëri... Rregullim dhe stabilitet. Është pak sa është dinamik. Një vënd nuk i ngjan një tjetëri. Nëse do flisnim për Tiranën, Tirana është në fazën e vetë të një stabilizimi të zonave të caktuara, të kato zona ku çmimi ka marrë një hov të madhë në dy vitet e fundit, do kemi një stabilizim. Nuk do të arrojmë që gjithmonë çmimet e tregut rriten aty ku ka zhvillim, pra zonat që janë në zhvillim e sipër, ato zona ku preken nga një infrastrukturë e re, normalisht ka një trend që njerëzit shkojnë drejt atyre zonave dhe aty do kemi një rritje patjetër për të kapur kuotat me zonat e tjera. Kështu që është një rregullim dhe çfarë kemi në një vend, nuk kemi në një vend tjetër. Nëse do flasim në rangun kombëtar, bregdeti do vazhdojë të jetë vetëm në ngjitje, nuk shoh asnjë lloj shenjë në të gjithë eksperiencën time që kam, dash këtu në Shqipëri apo edhe perëndimore, nuk shoh trend që bregdeti dhe nuk ka arsye pse të ndaloj, se bregdeti është i shumë nacionaliteteve, nuk është vetëm i shqiptarëve. Numri i turistëve është në rekord. Është gjithmonë nënshtuar në momentin që del presidenti Ranieri thotë kemi 7 milion aktualisht turistë, por presim 10 dhe 15 milion me shumë zhvillime infrastrukturore, me një marzh shumë herë më të rregulluar për te brigjeve tona, unë e shoh bregdetin pandales. Gjithmonë rritje. Unë e shoh pandales. Tirana do ketë rregullimet e veta, po për disa zonë dhe për disa prona. Sepse kemi dhe disa prona që kanë qenë të mbi vlerësuara, normalisht ato do normalizohen, do standardizohen. Patjetër, patjetër. Zonat zhvillim janë gjithmonë në rritje. Gjithmonë në rritje.